Nderuar shikues, përshëndetje. Ne kemi një informacion shumë të rëndësishëm nga Federata e Futbollit të Kosovës. Federata e Futbollit të Kosovës sot në një konferencë për media kumtoi lajmin e hidhur për klubin futbollistik FC Lata. Federata e Futbollit të Kosovës ka vendosur që klubin futbollistik FC Lata ta largojë nga Superliga e Kosovës duke deleguar në ligën e parë. FFK merr vendim për FC Latën pasi zgjetur mashtrime të mëdha. Kur disje të rezultateve, kesh trajtim të lojtarve, mos pagesat të futbolistëve dhe stafit, kështu që e ka dëmtuar futbolën e Kosovës, prandaj, FFK e delegon FC Lata në ligën e parë, e gjithashtu, FC Lata nuk ka të drejtë të transferoj futbolistë të ri, apo të nënshkruaj pra me lojtarë të ri. FC Lata është shembulli më i keq për futbolën e Kosovës. FFK gjithashtu ka thënë se ka gjobitur FC Latën me 100.000 euro. FFK thot po ashtu se klubi FC Lata do të jetë nën mbikëqyrje strikte nga federata tashë tutje në ligën e parë. Ne sot jemi munduar të komunikojmë me pronarin dhe trajnerin e klubit zotri Latif Rexhepin, mirë po ka qenë e pamundur të lidhemi me të për rastin e fjalë. Ende askush nga klubi FC Lata nuk është prononcuar për media. Latif Rexhepi para më pak se 2 vite e bleu klubin KF Henci, duke shndruar në FC Lata, trajneri kontravers Latif Rexhepi, apo njohur si Lata, shpeshherë është konfrontuar me gazetar, lojtar dhe trajner të ndryshëm, a njëhet për gjeste të tilla. Latif Rexhepi si trajner klubit të tij FC Lata, ka fituar njëherë Superligën e Kosovës dhe njëherë Kupën e Kosovës. Lata gjithashtu ka marrë pjesë në garat evropiane, duke treguar suksese më së shumti nga skuadrat kosovare deri më tash. Asnjë skuadër nuk arritur të shkojë më lart në garat evropiane se sa FC Lata. Por, se si e ka arritur të fitojë gjitha këtu rezultate është ende misterioze, apo ndoshta i ka të merituara, për këtë ende nuk dim. Lojtarët dhe stafi FC Latës asnjëherë nuk janë prononcuar për media, pa praninë e pronarit dhe trajnerit të tyre, Latif Rexhepit. Asnjë lojtar i tij nuk ka qenë në emisione sportive, ani pse kanë qenë gjithmonë të ftuar, dhe për këtë arsye nuk e dim raportin e tij me lojtarët dhe pjesën tjetër të stafit. Ajo se çka dim deri më tash është se FC Lata nga sezoni i ardhshëm do të garojë në ligën e parë dhe jo në Superligën e Kosovës. Valla e bravo. Halal, halal i kof, du lotën të lishtar, ha? Zemre një hongë kësha latushe tem. Qërë bëpë i mirë është? Jo, valla i mamu në kështu kohë. Nëse ja pasë kanë bërë si kura si dokumentore, ajdi për ata që desin. Sa ka dek lota? Jo, bre sa bedin, nuk ka dek lota, amo garant e ko dit lindjen, e ja pas kanë bërë një farë si dokumentore. Ku ku qyqe, dit lindjen? Valoj, kështë e ka pas në shmiteraj? Jo, mam, për që ato ka dollaj. A di më në aljoneve mja përgatit be fasin, ta në kur t'vje mja kupat të balona ftyë, ta në mja me arruni një torte të mon dhe ma, dhe mja shti kryt në ta. Ja, ty be nuk nga qëllu sen. Valoj, për më dash ka mo që mi gatu mna i sen se i dhe nëve ta i ta një smler në shkutet me dit. Zune Roz, kjo gazetare s'dje po atë kjo shqe për full. Dhe me thonë, Lata asë nuk e ka ditë lindjen, po është një lajmë tjetër i hidhën që është. Pa për çka për o sekretor, për çka për dhe lajmë televizor? O, zënë Ros, po Federata ka marrë një vendim dhe në kanë qitë në dikë të parë. O, edhe ma mirë ka ka bu, parë tjë në dorë. Po, ju, nuk është ma mirë, sepse ne jemi konë super dikë të një tashtë, e tashtë jemi në dikë të parë. Dhe me thonë që në fakt i bjenë që është liga dytë. Pa shra zëtë, nuk jam ka e marrë vërsh, sa në bërë në mas pegu edhe njerë që atë me thonë që kja. Latën bre kanë të nu, dhe me thonë prej Superligës, kujna konë ligën matë mire, kanë qitë në ligën e parë, që është shumë keq për neve, nuk mund ma asë në Evropë e lujtë mo. Po këtë u bo mo, ta. Alar, bala ka shtu që të njëmë ta, bala ka shtu. Vëllik kërdisje, plus më kërru i ke kur, bala mo, bala. Kuku, sekretar, t'lutem. Bëdi shka bre, bënë se ti në gjela atat federatës. Me gjithë respektin që kam për juve, zënja Ros, për Latën, edhe për shlerimtarin, nuk mundu në kërgjë me bo. Bash, heq kërgjë. Edhe,
Qëre, Federata ka dorë publikisht në vendim. Na nuk mundum ato kur gjo me ndërhy. Plus, nuk është e kemi na në ekon atje. Po dhe ti këshëm pos, s'ki shumë i kur gjo me po. Po mjetë shumë kesë. Nga, a him notën, notën him, e jam minoj me venin. Qiko qo, kur t'kënoj knuzat në saba, najrë le qkon krejt. Po vëlloj ide e mira, gë në sabedinin. Po thume ngua. Po vëlla. Jo bre zonja Roz, jo bre mungon, mos e ndo sa pëdini mua, përse na krejt s'ka duhet me bosh, duhet me pranu vendimin e federatës që ashtu që shosht, se munën edhe ma kesme na dënu. Nga ne, unë e deri që tash nuk fola, se prita që po ma jep një fjallën, po badjava, pe kujt me prit, bastardat njerën. Unë e veç një sen e di, Balilat nuk e len këtë farpune me qikaq, garant ka me hangër dikush pe juve që tërë, garant të stres. Pse më rësuat unë, pse? Pa pse më rësuat, pse? Qysh pse? Qysh pse? Se garant ke pështjel ti najsenën këtë farë pune. Edhe mos me pas pështjel Balilat e bën punën që me ta ngjit ty se qysh ta koj nati edhe vend vran natë vend venit, të hek pik saj dynje e. Qu di ljasht? Ha? Qu di ljasht pejt, hec, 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 hec! Qu më në mësum qërë ty po të thamë qu di ljasht pejt, hec, qu! Ha? A penini mëri qka është të thonë? A jeni mërë të ujni, hej, nipit balit latë që ka është të i thonë që u diljarët, po kjo është tuk e balit latë mërë, s'po të njenë mërë. Qaros, a penin mërë të që ka është të thonë stresi? Suat, i kam 100.000 probleme matë ndoja se ti, lemër hatë, por zutin. Qlirus, qlirus kap në të bëk sa shkel ma stresin, ma se ki nga që atë, gjuje pe i gjami gjuje. Nga më suat. Furna. A di se, jeta ko batica dhe zbatica. Amo tash nuk e din cëllën jenë anë batic, anë zbatic, vëq dishka keq për. Shto që qu dhe lek ma shpejt se për që i qu qlimim tori, me ndo stresin, a rëje. Ko që ka të ndodhme? Sekretar? Sekretar, majmun! Kap që bënd dishka se i kalzoj balit kap me njëherë. Sa, dil jashtë bëse kemi tjera të loshe. Lutëm dil jashtë lirë anë ma shpejt, hadi. Hajt, kini me po të pali lakë, hajt, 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 hajt. Oh. Qysh mi kalzu mërë e tash latës? Unë për vetin nuk o dzej. Mëso po marak, zënja ro se lata e dim. Dhe më thonë bashkë mi konë kur ne ka ndërgu letrën vëtë rata. E ku është ashaj? Ja, nuk e di, zdi ku është. Ja, të rej. Problem e kohët. E, ku shëkon, latë e fredzipi. Ta është në ligë të parë. Latë e fredzipi, ta e batatina, bilbyli së këllëve. Për këta falë kënë në stëpë, për ojë kënë e futbolët. Qa, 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 mija basta, kasë të fonin e kam gangsta. Bukloshia. Qa, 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 mija basta. Mire josh, mire, mire. Kupa me kapak, kupa pa kapap. Atë kujtuat lotë kërë këna fitu, dhe ma fillimi suksesit që kjo është. Me këfër e zollën këna pas t'jujtë e këna fitu. Aje fusha që jo kënë kështu të pushtë, të vurën. Papa, kupa jo në porë. Kupa me kapak, suksesi lotës. Qushke që e gjik njëgën fillim? Qa, qa, qa. Mija basta, kastafonin e kam gangsta. Qfar konga? Tekno konga. Pa që unë e bërt kishës. A e djole e flek bush me një bëjlerë në dhejur e moj. A se ka pos parashuta? Ja, flek, jenë konga. Je, josh. Ha. Thonë kë stadium e ronë ligë të parë. A stadiumi e ronë ligë të parë, a? Edhe na, edhe stadiumi, besa dhe bëgjeti. Hajt bellot se krej qasaj rrugë jena. Edhe ekipe tjera kanë me ronë, mës tani. Pa. Shumë në shkën mua bitin e vëdëve, a? Pa, në shkën dhe i dikën. A e din që ka thonë tishta? Që ka thonë? Ja, e din ti.
Ai, ka thonë diçka shto për sukseset dhe shtime. A, po spedia ka thonë fishta, a, stip gjupsi. Mala beja, po shi e mirë, atën që kur dhja me tesh, me tam shi ligojnë e hunën që me kumë vesht. E përbaloj edhe ato, kom përbalu shumë sfida. Kruk. E, po, dhe po. Tonë kjo stadion. Hec dhja që shdu me mojtë. E kom një ide, Kongjel. Që është më the? Kongjel. Ai Vasil Kongjeli, shkrimtari i Shqipnis. E pëse mu Kongjel? A, merë që ashtu me ta prej dashnis. Qëfar ideje, Bejosh? Thash, lot me nëshu stadiumin me qera për ajenjët ndryshme familjare. Për synet ti, dosma, dhe që dhe pak me investu dritat natën, se puna që marë natën ato ajenjët, edhe këtu vinë familjarët e kallin bojnë neja, edhe... Ka drejsi, Bejosh? Për të lasë se këmë kry. Edhe, lasë e fusha është bëllë e madhe. Gjysën e donë për me lullojtarë, gjysën për neja. Që për shumë dhe lotë, këtë pjesë e këni rinë familja vëndrit, a ne rinë e nusës, mesi aty rëmbullaki për me këtësy, kushtën e të dhe kuj shitu ullën tribun, e për kushtin e ku me nusë veshtuar. Marre, Bejosh, mësja fërë pali dhe lajle, unë të qyshë unë vje marre mu me lëshu fushën për ahenze familjore. Ai, t'lat kur s'pi vje marrë Barcelonës, pse me t'armanë? Asha zote më lot, t'vjena prej moshishi shto t'knën, ta kovë në jenë. Për 2-3 vjetë janë zërë përët. Pa thuj osha? Mire ki, pesh me vull me sekretarëtën, që aji mi organizu të sene edhe me vetë më spenje në kanë vederof. A, unë një një. Një me ki, ja? Kanë një, kanë një josh, kanë një, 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 problemo me full me to lot, veç në kom me nukit, me tu dhe në tu në mishku. A, di ko banen? O kry. A, di ulen protest veteranve? Po, edhe kom piu i papare. Ja, da, unë smujta me dollë. Se kam biznesët të registrungë në ato kë. Di që me moshë të 107 erë. Mos tani në lot, jë mankullo për ty. Qo josh? Ashtë edhe një problem. U konë mirë me thirë lotën edhe mi kalzu që situata është shumë serioze. Pa shfar problemit ashtë me sekretar? Ganan të sonë vilë moj, mam. Djeni mirë. Problemi tjetër është që lojtartë jënë problem. Nuk dojnë me lujtë lojtartë një ligë pak ma dëpë. Plus, qështë kena mi mojtë? A zë një rrasë, qështë kena mi mojtë? Tash nuk kena tyra qështë kemi pasë. Ajë që baba lati, kur disë lojtë dhe jalë mu shgushën pare. Jo, po më vjenë keshë lirimtarë, po kuotat nuk jënë njëjtë anë dikë dytë si kur në Super League. Plus, nuk e di a mund është me bërë kur disë jasë mund është. Adhe në është shumë problem. Problem? Lata problem? Lata s'ka shansë dhe pas problem. Lata ka shukë që halë sot atit jithën e jopin përra. Respekt, baba. Leve, marre me duhet një arbe juve, marre duhet një arbe, ademi shlata shaka bopë për këtë vend. Jo, halo, pare i lypni, pësë të pasë e rikvi. Pa, ademi shaka bopë për këtë vend, ajte, ademi shaka bopë. Po, osa, vedin, po, qashtu është, po, vla, na duhet me jetu. E për me jetu duhet mu pagu, respekt maksimal për latën, respekt, po, duhet mu pagu, vla. Musë folë, mërti, këqur tanë ta njerës të ti po gjanë verë me full, shuj rëqë ato. Jo, mërës po shuj heq. S'po shuj hesh, të ke fundit vet fajet lata i kap se nga ka qitë federat në ligë të parë. Vet se a i ka kurdis, jo që nas kemi dit me lujt, po ka kurdis ka bodala vere vla. O budal, shumë jetu jep gojes. Jo nuk po jep gojes heq edhe mësën thuj ti mu budal. Ti mu mësën thuj budal, a bën mësën më thonë budal mu? Se une që ta dish jam i pari që ka me lëshu këtë klub. Edhe jo veç klubin, po edhe ty ka me lëshu. Bal ma, bal ma! Hej! Ma, dorën, dorën mas, mas dorën, me mu dorën, tak, heq! S'jam oj punësume në matelata, ja. O, birë, kadal për birë, kadal që të sovë, kadal që s'ta zhvillë lata, ka ona idejna i zena i propozim, kadal që të sovë, birë. Ja, Allah, pa 200 milionere, mos t'nisa t'knej se s'ko qa vjen, heq. Allah, i te kem ronta me harë kuft, s'kim qa me bo, pe presim latën dhe djenë, qyrim qa patataj. Sekretar, plët gazetar o mush konferenca! Ani bresat, shko thuj, thuj, s'ka konferenc, njerë ma vur mot konferenc. Kur që më në mithon, po qëfar s'ka shansa, disa të vendës t'ishin. Sekretar, apo shka mërën konferenc, pas na që t'kesh?
Mirë, Suad, shko gjima lotën ti edhe thuj let vjen me njerë në konferencë. U kry! Rinor, hajde ti me mungë ato të rinja bashkë me gazeta, dërisa vjen lotën. Hajde ti mojnën. Mam, a i bjenë që kina me ongër ta shtikë si bukë të forta, si kucka të borë ta. Pse ve për njëllë këpë? Pse për njëllë këpë? O, ma! E ke thonë mirë bëja u shku me ordë? Po, po, lotë, më së taninë. I ku më kalëcu ka me ordë tash, vesë sa ordë, prit pak. Po, më duke të erë lotë. Që kjo është? Pa jebe jo është në tonë kjo. Hajtë se dhe kjo krymë punë. A ka thëmi kjo? Ja, vetë pa jebe kjo. E, mirë, se thashë mas tja, tja krymë thëmin. Qka u bo, bo, djelë, qka u bo? Që, qka u bo? A ne qëshu ma lyka, kështë spedeka, qka u bo? Fartë mirë e dinë qka u bo. Hajtë tash më mkallëzu, pëse na ke qitë për Superligës? Zdi se në më pëse më keni pru këtë, Allah. E din, po, jetë rrejt, po rrejt. Ti e di që më nuk e të kalëzë pëse në kësit për Superligës. Lotë, vroje qenin, se ishi pabis, vroje me neje. Po, ka dalë, vetëm, ka dalë, prit, ka dalë. Qëtë sonu në erëta në folim. E qëtë jam, se mos me kone e qëtë ti së më kështë po heqë. Pse nuk kësha po? Se të kësha vro. Ba e zmës mas gatë të ma shumë abetin. Kalëzë pëse në kësit për Superligës. Ho, e kumë ditë, e kumë ditë, se pëthoj që ka me të vro lotë, nuk besoj isha. A, po beson, dash? Ka dalë, bedjem, ka dalë. Të kena largu latë se kena zonë të kurdis loj. Tu i rre njerë gjatë lojës. Pa që t'ka prej shpun, ty që kom kurdisën e loj, hajtë. Prej këlletën ta unë me ta morë në e pora në diqka. Unë për veti, veti kom kurdis loj. Asë kom bashkëmonu me krekan, asë me klub, asë me krekan hetë. Po ka dalë, bedjem, ka dalë, prit. Sport është këj mërne me sportivitet, jo që ka gjakë në zetë. Milionat i kom qarkullu ma të loj, bëj gjo. Ti me sportivitet, do se bë Vroje është ashtë se bëllke, mo. Sprebe jo, shala i lese për të hadrejsh për të vroj ty. Gëm. Qysh është mëndësia me në këtë ju e petë në Superligë? Po, pash zotin që më këmëram, pash zotin që më këmëram, po të lutë në. Që ka pëtollë? Fëj lezet njëse me pëdosh me të vroj, më të kësha vroj. Qysh më këtë ju në Superligë a petë? Nuk ka mundësi latë me të këtë vetë. Veç vitin tjetë nëse fitan në ligën e parë. Ja, vitin tjetër ne vetë me prejtë shumë, kërë shimë për porë, s'kem porë, haman zaman bandë qka këta në Superligë. O, nuk mu jo lato marë vendimit, gjithë qka vo publike, nuk mu jo ndërhyun e në punë federatës. E qysh mujtë me ndërhyti në punë federatës, më më qitë për ligë. O, nuk kom qitë marë e une federata, një vote jam ja është atyra, disa vote atyra janë. Lato po vjen keqë, po nuk mujtë pasha zotin. Që ta shbroj e lato, se e te broj? Rebe, ja është më shumë shurda. Por zëtë na pëmërën, e marrë veshënë, me bo me morrë veshë që pëmërën dije që të hadreqë. Jo, be, Lotë, pasha zotë nuk po trajë, ja që ta shë ka mundësi me trajë me thonë, po, ja kur? Lotë, jam do mirë të. O, marrë, be, marrë, pasha zotë, marrë, që dush bëjë, po zërani, marrë, marrë! Këtë, është ta shtres. E, bëdo, Allah, nga mirë që pëtëm, me bo me qitë lofi që të këna pruna këtë, dije që dreqët hanë, A për të biqë të, visë nani nuk këtëj mo. Shkëm. Këtëj ku e ke morë. Mirë. A i mi këtë, ja? E të qimë torët. A, për largu është se kemi konferencë për shtetë tash. Hajde, largu dilë më sëne. Shlimtor, a për shkom besu në rinurin e tira, nuk tira ty. Kalzaj veri nërë që s'fullion me këta. A, vazhdojmë sekretarë se gati jenë, da. Që, po, që për njërë, vishë të aprisim edhe lotën dhe risat bje. Po, që 20 minuta jenë ato e prit, nësë ja fëllë palatën.
Qa se tash vjen edhe lata? Qa ka ndodhë që Federata jo ka delegu në ligën e parë? Simplifis pak. Tash vjen lata edhe do ta kemi një prononcim bashkarisht. Sekre, kesh e lypa gjithë ka balin latë kërkun nuk po mëj me gjithë, po tut në mos e ka... Jek vetën, se na gjenetikisht që shtu e kem edhe mu shpesha mu shët një mene me eliminu vetën. Smat, shkok qërë në stadion mirë që në stadion duhet me konë lota. Shkoni për dhe pa. O, pa shakrejt, sekretar mëse më shke me bo besë, lash ven pa e lypë, po pëthëm garantë o stru në i farqyshi dikon edhe me semi-automatik. O, Suat. E ka jek vetën. Suat, hajde që të përpora dhe. O, yes. Martaj. Thanks. Hajde të vazhdoni jo, falni. Jep një intervjisë. Vazhdojmë rëse e në lodhë të prindë. Po mëre, vazhdojmë. Rino, apo delti në full konferencë? Në full në sekretarë? Pane të, Rino, se i kapitani skuadrës. Po ti ju edhe që klubit, po së më qëtë për mu se zinë që në full. Që, që, shuni, që se onë e fulli se dhe ashtu i takoj ajkës klubit. Klubit sëtë... Apo vazhdojmë? Po, hajde shkojmë për 5, 4, 3, 2... Simto, më vish pa t'lutëm se kemi konferencë për shtimë. T'lutëm se është shumë rëndësi. Mirë, atërë, fanderë shumë që këni orë në këtë konferencë për shtimë. Të dashur shikuës, të dashur tifos të klubit FC Lata. Njërë! Mi po talë. Po vazhdojmë edhe njëherë të lutëm? Po, po. Prej e qatë pjesën? Pa tjetër, pa vërë. Njëherë për fillimin. Shkojmë për 5, 4, 3, 2... Po, përshëndetje, falënderit shumë që keni orë në këtë konferencë për shtypë. Të dashur shikues, të dashur tifos të klubit FC Lata, sot kemi pranu një vendim nga Federata e Futbollit të Kosovës. Ky vendim është vendim i hidhur, ndërkaq Federata e Futbollit të Kosovës ka vendosë që klubi FC Lata të garoj në ligën e parë, pra nuk do t'jemi në Super Ligë. A është arsyeja kurdisjet që i ka bo Lata? Njemi në komunikim të vazhdueshëm me avokatët tanë, kështu që shumë shpejt do dalim edhe me një deklaratë. Pse nuk po del Lata në konferencë, pasi që është pronari edhe trajneri i klubit? Po, e vërtet, por shumë i respektuemi dhe shumë i nderuemi trajneri, pronari i klubit FC Lata, Latif Recepi, së shpejti do të del me një deklaratë. Rinard, cili është vendimi juaj si lojtarë? Nuk është që kemi marrë në i vendim, na qështë edhe sekretari para pak minutave, pam që ka marrë vendim Federata, kështu që... Jem të e prit latën trajnerin tonë. Kujdes se përfull. Cilat janë gjasa, të qëndroni të FC Lata apo të largoheni? Kujdes se përfull. Unë personalisht si rinarë s'ku marrë asë një vendim, po njëjtë përbësoj që edhe bashkë lojtarët e mi sështë që kanë marrë në i vendim. Krejtë që ka jem të boj, jem të e prit vetëm latën. Ka me të asë kryt gure. Hira është pak ma herët. Balilot, balosh, bal, balosh, balilot. Kjo putal. Po, vazhdojmë? Fandir shumë që ishtë në këtë konferencë, besoj që shkimi shumë shpejt në konferencën në radhës. Kaq ishte për sot? Sekretar, vështë që kemë do pytje. Kaq ishte për sot, shkimi në konferencën në radhës. Hadi, vazhdojmë. A, zonjë Ros, që nga thire? Lata më thire. Të bëmi tha krejtë se kam pun diqka me ta. Pse, ku ishtë Lata? Që, të ardhësht? A, për më dhimë nja. Ku, që kishë mjë bëna? A ne ma ty që më shohë e ma herët. A, që, kam një surprizë për ty. Pse, që kam kina, na faj është lindu? A, ne, që ki faj të, për të gjithë ki faj, be. Pa, e, që, kur vje baba Lata, edhe që e ki ata, qëto, me...
Pse, kështu, ade që është këto, që kënën... Zoni? Jo, jo, aja tjetra, ade që thujnë ta ka dhonë zoti, ade që e kohë dhe mesi kur të lunë futbol. Kronikta, po! Jo, vesa vedin, ade, është si prej nolti që të vjenë një mama... Talentin, bre, talentin. Po, po, talentin. Qa kështë të thonë për talent? Hajde, lotë! Hajde, lotë, a mujte! Shekojt, dyshmi. Djem, po besej e këni morë vesh vendimin e federatës. Unë eset për qëtë arsye e këmë të bukë të, do shënë e fullë të qëka me juve. Aji, balilot. Qëka me sësu aji? E balilot të e ke qliru një shqiptari e s'pe krynë këtë farpune. Kap që vrojë në ikon edhe ndreshe këtë farë mua beti. Mon bolit. Më boli se jam pak nervës, atin... Rëqatë, se mihjeli. U se fëtë palidhë. Azeu. Unë e këmë të bukë të me i dhonë dëllofe. Federata në ka qitë një ligë ma pështë. Dëhet s'poku, një vetë me lujtë një ligë të porë për me dojnë në Super Ligë. Me fitu ligën e porë, tani me dojnë në Super Ligë. Rruga s'ko. Keqë jenë për i porë. Kërë di se nuk mujna me bo, se jena në bëkshyurje. Kështë që e hap një veshtë mirë, unë e përdu më thonë diqka. Kush dënë me nejtë, letërve. Kush nuk dënë, letëtës, që ku atëra. Nuk jeni nevojë më tutë, qka të që e vendes një, hotëri mu, nuk më jetë. Pro ata që dënë me nejtë, letërin. Ata që nuk dënë, dolin letëtësin me njëherë. Fërë se këtorë, fërë se, pëndi që më të më thonë dhe qëka. Pëndi e që më dhe fjallin, Lotë. Me të ka du drejtë, Lotë, edhe unë e kisha shku në Prishtinë. Kësha vazhdu karierën dhe nëse po më thirin që so, po tu të në prejteje, Lotë. A, të besë nuk i. A dhe nëse ne kam shumë shuk. Ta shkër të morën me shata që ke bote, do të në të dvojë. Se onë, ja, a ta po. Ja, bler, thonë për tu nga piti e, jo për i shumëve tue, dhe kam nevoj, bre, lotë, duhet në moj familjen, një moj qikat. Ba që ato, që në thash, ku është dhe menaj e të të vej? Jo, lotë, jo, besej që këmë bloni kontribut shumë ma, ti duhet me thonë, ordno, sabit, shko, zhvillohu, zhvilloj e karierën. Shko, sabit, zhvillohu, zhvilloj e karierën. Ja, lotë, ja, nuk pethu me zamër, pethu diqyrsi me një tonë kërcnimit. Vej që me em, shka ku dush, ba që ka dush, më zëmë shërdhe këtë. Besa, bes, besën e kemë dhane. Hajde, se me tim. Që për rillot. O djem! O djem! O djem! Deli pak! Sholem për shëti. Sholem kur gjo ishve që qutë me të parën për esni. Me folë mërla, po të thuj shqyqyrë që u bo ma në fund mundësia me largu prej latës. Po bre birë, po do të me menu bre... Menojnë pak më shtgutëm. Qëka me menu o birë? A jeni mërë të e një me menu, thejka. O, bol me nënëm, po i kjo në api klubi. Po largohem prej latës. Po largohem prej latës, ha? Me të parën. Moni bedjem se valoj morë është. Nuk bëhem bedjem kështë më gutë. E di që në ka rej lota, në ka thonë daja ka usilë, po ma që ngëtim ka rej mu. Mu më ka tho, ka usilë më ka tho. Edhe që apet, si jam i vendës, ju po jetë si me të porën. Nuk bëhem djem. Mave se valoj ja këna po dhe hojrin. I kina ongër ta në të mirat pilotës, të plus kina kia se cili. E kina ka një kia tre pilotës. I na që i kina shetit gjithë ka përshak pilotës. Në djemë se zbanë. Zbanë më gutë kështë me të parën, hajtë po e cëmë.
Herë të parë si herë lata që të jenë më Super League plus u bënë më qampion ca. Ma stres nuk banë. Nuk banë. Qa kina bo para se ma lata? Kina marë buk me veti, buk e salam kina unë është të në stadion si të caft. Dhe të mi minu dhe të mira. Në reje këtë po valoja kina po hajrin. Edhe tjetra për djemë, ati për qa ka bo për këtë ven lata, o djemë. Lata ka nejë që të ka luftu, për në toni e shkune për Macedonia, ku kësa ka nikë. Ky ka nejë që të nuk banë, o djemë, se dhe veteran është. Nuk banë, plus ne ka bo stadiumin matë mirën që kina, ku ka stadium matë mirë se të unë në Kosovë? Ska! Ska, djemë. A më unë jam kam djemë, më su gotë një menon edhe pak. E, po dhe po... A për lotë se dejko me keqen! Dhe kemë rëmë ta, koftë me hajrë. E, që shpi bje mamë që kjo, e më rëmë ta koftë me hajrë, që e që një fundit ose që del një fundit është me hajra. Po se hecën krejt tash, kusht heci fundit që e është me hajrë? Që për shambull, une e në këtë rast. Lotë, isha jetë, ma mirë për hecin. Tash që për ri, po ma mirë për shkoj. Mësëm kështë këpëtë, mesin mjarona, dolin pim kofën e ditë, edhe t'lutna. Qka dhe që ki nevoj, thërëm të përgjizna në 2 notës, 3 notës, kur dhe që ki nevoj? Sa biti është për ty atë, po shkoj ma mirë. Lotë, na këna vendosë vlo me najtë. Mës me t'lo vetë në të ditë fështira, jena me ty, lotë. Krejt e kipa, lotë, jena me ty, o vlo. Dhe me e? Po, valoj, lo. Qe, krejti në këthy. E, sekretor, që bani gati kontrolët e reja? Po, që në djerë. Po. Bava, djerë. Mos këshur më që, dil jasht, ty po të tham që, dil jasht, hec, mos më këshur, që! Kater, aksion. Pa pëse mërë që atë pëse? Aksion. Të shyri në tasha po të të laj. Sekretar, plët ko... Qa, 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 një basta kasetofonin e kom gangsta. E ti të mishikë. Mija basta. Kase të folin e kam gangsta. E qëmër kongë nga kruk. O pa gjeru në bërë të kishës. A i djoli flek bushi. E një farë bëjlerin ndërë e mojke. A se ka pos para shuta. A da bejo është jemi. A den që kur djeme e tesh me tam që i lgojnë e hunën që me kup vesht. E përbaloj edhe ato. Kom përbalu shumë sfida. Kruk, tonë kësë të djemë zia, që shë e mojë mërë e tash. Që shë që ati jo drizë. Atër të dashur shikues, të dashur tifos të klubit FC Lata, sot kemi pranu një vendim ka Federata e Futbolit të Kosovës, ku në atë vendim... Falemderit shumë për këtë konferencë për shtyp, të dashur shikues, të dashur tifos të klubit FC Lata. Sot kemi pranu një vendim nga Federata e Futbolit. Kat. Lati, më shtash në më thonë, edhe në pak më ndryshe shko në sekretarë, edhe në shko është villohu, ju më bashkë në qëtë formë, Lati.